po në fund fare jeni të bindur që do ta mbroni rezultatin tuaj. Po, sepse kemi kapacitetin për ta bërë këtë gjë. Po, për sa kohë, nuk e kemi atë ligjin e financimit të partive politike ashtu siç duhet, hijet e dyshimit mua mund të mlindin dhe për ju, dhe për atë forcën tjetër, dhe për atë forcën tjetër. Sikurse ju mlindin dhe për ne. Nuk mund të jetë se ju nuk jeni jashtë dyshimit. Se ju mund të thoni brenda dyshimit nuk është vetëm Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. E pse nuk e pas këtë ju një të fortë që ushton presion diku aty ku keni lindur juve, për shembull Kenisia 2, se ne të dy ndeshemi edhe ballë për ballë aty. Pse? Çfarë do i themi fortit? Si mund të jeti fort? Po me të do ta mbaroj unë këtë gjë këtu, pa me rakti se ta bëj unë. Ne kemi njerëz thjesht qytetar, thjesht punëtor, profesionist, kë mund të kërcënojnë ata? Shiko, kur je i vogël e ke shumë kollaj, ta hedhësh dorësh ndaj të mëdhenjve, të cilët kanë drejtuar të vend edhe aspirojnë. Kemi fort karakteri, po, kemi fort organizimi, po. Zoti Spahiu që vetëm dy forca politike dhe dy lider të këtyre forcave politike janë kandidat për kryeministër. Dhe nuk është kot ajo gjë që tha zoti Spahiu. Sepse zoti Berisha dhe zoti Rama janë kandidat zyrtar për të qenë kryeministra të këtij vendi mbas zgjedhjeve të 11 majit. Po Shqipëria nuk mbaron 11 maj as në 12 maj. Po, ju vazhdoni aspiratat tuaja në mënyrë të diskutuar. Për 12 maj doja të pyesja zotin Spahiu. Kush nuk vjen në pushtet, kur nuk e di që nuk vjen në pushtet është shumë i lehtë. Do doja të pyesja cili do jetë fati në 12 maj i një institucioni i cili ndoshta ka prodhuar politik edhe më shumë se sa parlamenti. E kam fjalën për SPAK-un. Cili do jetë fati i tij pas këtyre zgjedhjeve? Unë mendoj që nuk do ketë asnjë ndryshim në organizimin strukturor dhe funksionimin e prokurorisë speciale dhe të gjykatës speciale kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kjo dhe për faktin sepse majoranca parlamentare në konsensus ka votuar disa ndryshime kushtetuese që kanë sankcionuar me mbi 93 vota mënyrën e organizimit dhe funksionimit të SPAK-ut, që do të thotë duhet përsëri një konsensus i dy partive të mëdha, ose nëse do të ndodhi që një parti merr më shumë të marrin 100 deputet, sinjalet janë. Po doja thotë donë që do ta shkrim, Partia Socialiste thotë donë që do ta reformojmë. Dgjoj. Partia Socialiste s'ka folur kurrë për SPAK-un. Vetëm ta keni folur deri dhe për metoda sigurimi? Jo, kemi folur për disa standarde të cilat duhen parë për atë që thash pak më përpara, për prezumimin e pafajësisë dhe për një politikë penale e cila nuk ka sot në burg më shumë të paraburgosur se sa të burgosur. Ka politika të tjera të cilat s'kan arsye pse ti fusin njerëzit. Si do t'i ndrysh ti tek vendimi, tek kërkesa e prokurorit dhe te vendimi i gjykatësit? Si do të ndrysh ti? Kur ai kërkon burg, prokurori dhe gjykatësi vendos burg. Për këtë punë ka Partia Socialiste në këtë histori. Partia Socialiste votohet pikërisht për të rregulluar gjëra të cilat nuk funksionojnë ashtu siç duhet në raport me lirinë dhe të drejtat e njeriut dhe me prezumimin e pafajësisë. Për këtë kemi folur. Ne s'kemi folur as si do reformojmë SPAK-un, as si do ndryshojmë GKK-on, as si do ndryshojmë apelin GKK-s, asnjë gjë të tillë. Keni folur për shikim të reformës në drejtësi? Jo. Keni folur për shikim? Për ajustime. Keni folur për shikim të reformës në drejtësi? Çdo gjë e re, pra unë thash dhe në fjalën time, sistemi i ri i drejtësisë, një minutë, sistemi i ri i drejtësisë ka bërë hapa gjigande përpara. Ka thyer mitin dhe ka thyer frikën. Por nuk është perfekt. Nuk është perfekt. Ka nevojë për rregullimet e veta, ka nevojë për rregullimet e veta, pa i prekur asnjë presje themelit të atij sistemi, sepse është merite jona në ndryshim dhe nga asaj që tha pak më përpara zoti Qori, në qoftë se e di si pushtetar, pra ke qenë në pushtet forcë politike, e di shumë mirë që nuk ka ndërkombëtar që mund të imponohet kaq fort sa po sishe vullneti jot, ti ta bësh atë gjën. Mund të bësh vullnetin tuaj zoti Plumbi, ne pam. Ne jemi një vend i vogël dhe në mënyrë të padiskutuar kemi nevojë për partnerët tanë ndërkombëtar. Për Shtetin e Bashkuar të Amerikës dhe për Bashkimin Evropian, po pa vullnetin e forcës tonë politike të Partisë Socialiste nuk do bëhesh kurrë reforma. Çfarë do të bëni të dy? Aty ishte dhe Bashkimi Evropian, aty ishte dhe Bashkimi Evropian dhe Shteti i Bashkuar të Amerikës kur qeverisin juve bashkë dhe nuk bëhet as të shkojnë në mend ndonjëherë të bëni ndonjë reformë në sistemin e drejtësisë. Se do ta
zhbojnë reformën në drejtësi dhe do dëmtojnë rënd shtetin e së drejtës të cilin me aq mund po përpiqen ndërkombëtarët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian ta ndihmojë Shqipërinë ta ndërtojë. Në qoftë i kërkoni votat me një fabull të gënjeshtërt, më vjen shumë keq që sa po hyni në politik, po hyni me këtë lloj artikulacioni. Unë kam ja 10 vite që jam në politik. Unë kam ja 10 vite që jam në politik. Garoj për të qenë deputete dhe për të dhënë kontributin tim në një nivel tjetër. Më shumë kujdes kur artikulon. Kam jashtëzakonisht shumë kujdes, e njoh mirë situatën, kështu që le t'i japim secilit atij që i takon. Edi Rama dhe Sali Berisha, nëse ju nuk keni as tagrin e të vërtetës, as tagrin. Absolutisht unë them opinionin tim dhe vlerëson qytetarët. Dhe unë thash